Konferencën e sotme për shtyp bashkëbisedimin dua ta nis me ngushëllimet e mia për viktimat e ditës së djeshme, ato të raportuara dhe ato të paraportuara. Nuk do të harrojmë që ndërkohë që nga kjo sallë unë në emër të Partisë Demokratike dhe të opozitës dhe ju si përfaqësues të medias po bëjmë një betejë të përditshme për të dhënë fund neglizhencës kriminale të qeverisë për marrjen e masave, por nga ana tjetër një tragjedi njerëzore po shpaloset në një numër të madh familje shqiptare, duke nisur me ata që kanë humbur të afërmit e tyre, numri i cilëve po shtohet, e duke vazhduar me ata që i kanë në rrezik për jetën apo në kushte të rënda, të shtruar apo në trajtim ambulator. Ndaj dua në këtë moment të parë, në emrin tim personal dhe në emër të opozitës, të ofroj ngushëllimet e mia të gjithë viktimave, familjeve të gjithë viktimave të Covidit në këto ditë dhe javë, dhe t'ju shpreh solidaritetin tim njerëzor rreth parë gjithë familjeve që po vuajnë me të afërmit e tyre të shtruar apo të karantinuar në shtëpi. Jam i vetëdijshëm se kjo as nuk e lehtëson dhimbjen e tyre, as nuk e rrit aftësinë apo mundësinë e tyre për të përballur me këtë gjendje të rëndë, e cila, siç vërtetojnë statistikat e djeshme dhe të pardjeshme të vetë shtetit, të cilat tregojnë vetëm një pjesë të problemit, është një gjendje që po vjen duke u thelluar. Është një krizë, një kolaps i vërtet që ilustron më së miri domosdoshmërinë urgjente për të ndërmarr hapat që prej 16 ditësh tashmë opozita, Partia Demokratike dhe unë personalisht i kemi formalizuar në planin me 5 pika. Ju kam thënë ditën e parë kur kemi nisur këtë bashkëbisedim se unë nuk do të lodhem të bëj detyrën time, detyrën e opozitës. Por nga ana tjetër nuk mund mos shpreh dëshpërimin dhe revoltën, neverin nga shpërfillja që i bëhet nevojave bazike të njerëzve nga një kryeministër e një shpur qeveritare që ndërkohë që njerëzit dergjen në spitale, ndërkohë që numri i viktimave rritet, ndërkohë që pamundësia e të smurve për të paguar faturën e kripur të ilaçeve për të trajtuar nga Covidi thellohet, e ndërkohë që të smurët e tjerë me diagnoza të tjera e gjen veten mes dy zjarreve, nga njëra anë ju duhet të kujdesen ata dhe familjet e tyre për diagnozat e tjera dhe nga ana tjetër spitalet kryesore ku pritet të merret ky trajtim janë kthyer në vatra infeksioni. E keni parë vetë gjatë ditës djeshme edhe pas bashkëbisedimit ton se si shifrat që qeveria jep janë në rastin më të mirë kundërthënëse. Shikoni vetëm shpalljen e kapaciteteve të spitaleve Covid, pra sa shtretër thonë që kemi gati për të përballur me këtë situatë, do të shikoni gënjeshtrat dhe mashtrimet e përditshme që tregojnë një nivel kriminal pa përgjegjshmërie. Që kjo qeveri dhe ky kryeministër gënjen, nuk themi asnjë lajm, asnjë gjë të re. Që këta kanë gënjur 6 muaj për pandeminë, për shifrat, për trajtimin, për ndihmën, edhe këtu nuk themi asgjë të re, po që të vazhdojnë të gënjejnë ditë për ditë në vend që të marrin masa për të përballur me situatën që po përkeqësohet. Kjo duhet të jetë një kampanjë që s'duhet të reshtë së bjeri nga mëngjesi deri në darkë. 16 ditë kanë kaluar kur nga kjo sallë bashkë me grupin ton të punës kemi shpalosur paketën, planin me 5 pika për të përballur me aspektin shëndetësor dhe ekonomik të krizës që po thellohet. Atëherë, kur shifrat dukeshin akoma nën kontroll, kërkuam që të merreshin urgjentisht masat që po marrin vendet e tjera të rajonit. Nuk është dhe nuk dua të jap kredi as vetes time, as grupit ton të ekspertëve se po shpiknim rrotën, jo as pak. Por po merrnim përvojat më të mira të rajonit
dhe po i përputhni me gjendjen e kolapsit shëndetësor dhe ekonomik në Shqipëri, morëm buxhetin e shtetit dhe pam si po shpenzohen parat e qytetarëve shqiptar për të mbushur xhepat e mafiozëve të plerave dhe mafiozëve të rrugëve dhe mafiozëve të naftës që i ndajnë pastaj me Edi Ramën dhe ministrat e tij. Dhe ju tham, për hir të fëmijëve shqiptar, për hir të prindërve shqiptar, për hir të të moshuarve, ndaleni këtë barbari dhe këtë vjedhje tani dhe çojeni këto lek aty ku duhen sot më shumë se kur në 30 vite. Ekonomi tregu dhe taksa pagim. Parat e taksa paguzve kur më shumë se sot nuk janë domosdoshme për të ndihmuar ata taksa paguz, ata njerëz që numërojnë kacidhet për të bler ilaçet, që shtojnë listat për të marrë ushqimet, që janë kufit e dëshpërimit absolut që mund ndjejë një prind ku nuk arrin dot të plotësoj nevojat minimale jetike për fëmijët. Përgjegja cinike tregon jo vetëm papërgjegjshmëri, por dhe kriminalitet. Është kriminalitet të vazhdosh të vjedhësh paratë e shqiptarëve me incinerator dhe e siguroj se herët avon fatura që vjedhja me incineratorët, me tendrat e korrupsionit dhe me koncesionet do të jetë dyfish më e lartë. Por atë, për vetë faktin se nuk e ndali asë në kohën kur njerëzit kishin më shumë nevojë. Vendet e tjera po ndalin tenderat pastra, investimet pastra publike, sepse tani është momenti që lekët e shqiptarve, lekët e taksa paguzve, të shkojnë tek nevojat dhe emergjencat shëndetësore dhe ekonomike. Vendet e tjera kanë bërë rialokime masive në buxhet për të mundësuar një mbështetje sa më të madhe ndaj mjekëve, ndaj infermierëve, ndaj spitaleve, për të krijuar kushtet që paketa e trajtimit ndaj Covidit të jetë e përballueshme nga çdo qytetar që infektohet, për të mundësuar që çdo familje të ketë minimumin jetik. E vetmja qeverinë botë, se edhe në Zimbabve ministrin e inceneratorëve e futën në burg, e vetmja qeverinë në botë dhe i vetmi kryeministër në botë që vazhdon të vjedh ditën me diell paratë shqiptarëve në vend që t'ju aqoj 100.000 papunve, në vend që t'japi bonusin e premtuar mjekve dhe infermierve që po strapacohen, pas një mbrojtje, pas një mundësi, për të kryer detyrën ashtu si që duhet para pacientve. Është kjo e Edi Ramës. Për fat keq, një pjesë e madhe e medjave vazhdojnë të censurojnë përveç konferences time për shtyp, denoncimin tim për aferën e mafias së plerave, mafias së inceneratorve. Mafia inceneratorve e cila kanë përbërën e saj Edi Ramën, Arben Ahmetajn, Erion Veliajn, figurat të krimit organizuar si Klodian Mërtiri me shok, sot vazhdon të marë miliona euro, që duhet të shkonin sot për të paguar minimumin jetik për 100.000 shqiptarë që e humbën vendin e punës, për dhëna dhe çekun prej 1.000 euro për bizneset e vogla që Kosova po e bën me një paket prej 60 milion eurosh, për t'u dhënë pensionistëve 20.000 lek në muaj simbolikisht për të përballuar kostot e shtuara të maskave, dezinfektantëve. Se në fakt dhe me pensionin që kanë sot, me zi paguajnë drita dhe ilaçet dhe pastaj si mbetet as për bukën e gojës. Por kjo band, kjo struktur kriminale, kjo grup i strukturuar kriminal, i përbër nga Edi Rama, Arben Ahmetaj, Erion Veliaj, Klodian Mërtiri, për fat keq, jo vetëm ka shtrirë tentakulat në buxhetin e shtetit dhe po vazhdon të vjedh paratë e shqiptarëve, po ka shtrirë tentakulat edhe në një numër të madh medjash. Po ju them pronarëve këtyre medjave sot, janë haram ato para, janë parat me cilat po kushtojnë 10 jetë njerëzish, sot, e qindra nesër. Ato para mund shmangnin këtë katastrofë, ato para mund shmangnin tavërinat bosht fëmijëve që shkojnë me barkun bosht për të fjetë, e qonë me barkun bosht për të shkuar dhe të shkollave pa mbrojtje. Refuzojni parat e mafjas dhe denonconi aferë më të madhe kriminalin në 30 vite, 400 milion euro të shqiptarve, për mafian e plerave.
nuk është kur vonë për të penduar dhe për të refuzuar këtë mëkat, këtë haram, paratë e shqiptarve në kohë pandemie në xhepat e mafias plerave të Edi Ramës, Arben Ametajt, Erion Velijet, Beshok. Vetë Ministria Financave. Në një raport të publikuar dhe të rimarë nga një media e shkruar, që ka patur guximin të publikoj, të regon qartë, se vetëm 1% e vogël e parave që kanë marë nga taksat e shqiptarve, nga taksat tuaja dhe të miliona shqiptarve jashtë kësaj sale, është raportuar si e investuar nga kjo mafje. E kuptoni çfarë po ndodh apo jo? Vendet e tjera kanë shkuar deri në ndalimin e investimeve publike, që paratë e taksa paguzve t'i qënë të shëndetësia, t'i qënë të familjet nevoj, t'i qënë të biznesi, t'i qënë të konsumi. Këta në mes të pandemisë vazhdojnë vjedhin haptazi. Edhe KLSH-ja ka konstatuar një dëngjë. Nga afro 75 milion euro që ju janë paguar deri tani, inceneratorit Firit, inceneratorit Tiranës, inceneratorit Elbasanit, vetëm një pjesë e vogël, edhe zyrtarisht raportohet e investuar. Ku kanë shkuar të tjerat? Kjo është një pyetje për strukturën e posaçme antikorrupsion, SPAK-un. Dhe sot, jo për herë të parë, as për herë të dytë, po i drejtohen përsëri strukturës së posaçme antikorrupsion. Justifikoni ekzistencën tuaj. Keni marrë miliona nga taksa pagusit shqiptar, taksa pagusit amerikan, taksa pagusit europian. Sot është momenti të qojni e të mbroni bukën e gojës fëmijëve shqiptar, e mos të fshieni, e të flini mbi 10 denoncime dhe dosjet korrupsionit. I bëj thirrje SPAK-ut të nisë dhe të njoftoj urgjentisht progresin e hetimeve për aferën 400 milion të mafias plerave. Ja ku janë të dhënat. Raporti KLSH-s. Ky është raporti KLSH-s për aferën e inceneratorve, mafias plerave. Kjo është vetë Ministria Financave. Vetë Ministria Financave. Të dhëna publike, që të regojnë se kanë marë para me lopat dhe kanë bërë sikur kanë investuar me pikatore, i kanë futur në gjep, i kanë darë me politikanët që i bashkëpunojnë në këta aferë mafioze. Edhe kjo. Raporti vjetor i përmbledhur 2019, performanca e kontratave të koncesioneve partneritetit publik-privat. Dokument zyrtar i qeverisë së Edi Ramës. Si mundet, ndërkohë që numri i infektuarve shtohet, ndërkohë që numri i viktimave shtohet, ndërkohë që njerëzit flasin me veten rrugë po dalësh jashtë, shikosh, se nuk din nga t'ja mbajnë për shpenzimet e ditës, të pranojmë që një kryeministër dhe një grusht politikanësh me një grusht mafiozësh të vazhdojnë të vjedhin paratë e shqiptarëve. Si mundet të pranojmë që në këtë vend ka një reformë drejtësi, ku 75 milion euro taksave janë përpirë në këtë aferë korruptive, dhe struktura e posaçme antikorrupsion nuk lëviz as gishtin. Nuk lëviz gishtin. Çfarë janë ta? Janë pazot, janë friksuar. U quan atje si ndërmëtaftët e prokurorëve. Ju është dhënë mbrojtje speciale kundër mafias. Marrin rrogat majme, sot duhet të japim përgjegjësi para shqiptarëve ose të japim dorëheqjen të gjithë. E ti tregojnë shqiptarëve që SPAK nuk ka. SPAK s'ka as SPAK. Çfarë presin? Të marrin njerëzit fatin e tyre në dorë? Është një institucion i investuar me përgjegjësi nga kushtetuta, nga reforma në drejtësi, nga institucionet e huaja ndërkombëtare, nga partneri tan strategjik. Sot duhet dalin dhe t'i thonë shqiptarëve, a kanë filluar apo jo hetimin? Kush janë pandehurit? Çfarë veprimesh hetimore kanë bërë? Se dhe gazetari më i ri investigativ e kanë nxjerr hapur vjedhjen që bëhet me milionat e shqiptarëve në kohë pandemie. Edhe po të ishim në kohën më të mirë, po mos të kishte krizë ekonomike, ky krim i rënd duhet të ishte hetuar
dhe përgjegjësit duhet ishim vënë para ligjit. Dhe kohë vazhdon vjedhja, paguan vetëm javën e kaluar 2 milion euro. Dhe së lëviz gishtin asë një prokuror. Miliona euro të shqiptarëve po vazhdojnë të vidhen nga Edi Rama. Nuk ka balet e cirk e estrad dal boje të afsheh këtë. Ky është një krim i rënd kundër shqiptarëve. Është një krim kundër jetës dhe shëndetit tyre. Nda edhe njerë duhet përsëris planin ton me 5 pika që sot më shumë se kur ka nevoj të njës të zbatohet me njëherë dhe që këto fonte që vidhen e përpihen a këto monstrat korupcionit qeveritar dhe të krimit organizuar që janë paratë shqiptarve të shkojnë tek shqiptarët duke njësur me shëndetësin. Sa ko kam që kërkoj 2500 testime në ditë? Pse nuk shkojnë lekët për blerë pajiset mjaftushme për testimin e shqiptarve masivisht? Për të patur skuadrat mjaftushme, që sa e që testohet dikush pozitiv, ambientit ti i kontakteve o i sajt kontakteve të hetohet, personat të testohen, të izolohet, qëfar presin, të infektohet e gjithë Shqipria. Dhe pastaj thonë, ju thamë vini maskën. I marrin shqiptarët për budalli. Kjo nuk është çështje as maskash, as gjobash. Kjo është çështje vjedhje dhe dështimi me qëllim i një qeverie dhe i një kryeministri që e ka mendjen edhe në kohë pandemie të mbush xhepat. Pa diskutim që për ditë së parë të pandemisë i kanë bërë thirrje dhe i bëj thirrje qytetarëve të marrin gjithë masat që mund të marrin vetë, sepse siç e shikoni, këto monstra e kanë lënë shoqërinë në mëshirë të fatit. Ju kanë lënë ju si prindër në mëshirë të fatit. I kanë lënë fëmijët tuaj, fëmijët tanë, në mëshirë të fatit. Aq sa mund bëni, duhet pa tjetër ta bëni, që nga maskat, që nga distancimi social dhe higjena. Pa diskutim. Kush ju thot kundërtën, nuk bën mirë. Po kjo është minimumi minimumit. Detyrat e qeverisë nuk është thjesht dhe vetëm, t'ju thonë bani masken, apo akoma më keqë t'ju kërcenojnë me gjobë. Është investojnë në ato segmentet shoqërisë që nuk kanë mundësi ta blejnë masken, se s'kanë mundësi të blejnë bukën e gojës. Është investojnë të testojnë masivisht qytetarët dhe të hetojnë çdo rast me përgjegjësi. Është të mbrojnë mjekët, që po smuren e infektohen, bashkë me infermierët e personelin shëndetësor. Përgjegjësia atyre është që sot, jo kur të ketë shkuar gjithë shka në kolaps total, të ndimoj njerëzit që kanë humbur çdo të ardhur dhe bukën e gojës për shkak të vjedhjes dhe batërdisjes me tendera sekret në kohë pandemie, me inceneratorët e plerave dhe mafinë e plerave gjithashtu, dhe me rrugë të Florinta nga 5 milion euro kilometri, si që është afera e fundit e Koç Leskovik. Pika parë dhe kryesore, jetike për aftësinë e sistemit shëndetësor për të përballur është mbështetja dhe përgatitja e sistemit shëndetësor, ku e para dhe më kryesorja mbetet rritja e numrit testimeve në të paktën 2500 në ditë, si dhe financimi i aparatit të plot të ndjekjes gjurmimit, izolimit të rasteve të infektuara, e shoqëruar me rimbursimin e plot për mjekimin ambulator për ata që mund të përballojnë infektimin në shtëpi. E përsëris, mjekimi ambulator ku në rastin më të pakët 600.000 lekë të vjetra. Ka ilaçe që kanë dalë edhe në tregun e zi, që duket se ka një efektivitet më të lartë, pak të në kështu thuhet, dhe kushtojnë deri në 800 deri në 1200 euro një pako për tyre. Në vend që të marrit gjitha masat, për të patur një paketë sa më efektive antibiotikësh, antiviralesh e çfarë tjetër ka kjo paketë, dhe ta ofrojnë falas totalisht të rimbursueshme për çdo të smur me Covid, vazhdojnë të vjedhin e të përqeshin vetveten. Sigurimin e pajisjeve mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor dhe rritjen e kapaciteteve spitalore 16 ditë që kur e kemi rishpallur këtë, 6 muaj që kur e kemi kërkuar prej fillimit, ndryshe do të ishte puna.
Nëse mjekët e familjes prej fillimit do të ishin përgatitur me protokole, me masambrojtëse, trajtuese, që të jenë ata pjesë e plot e përballjes. Me pandeminë. E njëta gjë vlen edhe për spitalet rajonale. Dy spitale COVID në kolaps total. I treti, mure të lyera, si çdo gjë tjetër, premtimi pa mbajtur, por koha nuk pret. Dy spitale të mbushura plot e përplot, ndërkohë që numri i infeksioneve vazhdon të rritet. Thash, par dje që kishim rekord, dje një rekord tjetër. Sa do të vazhdohet kështu? Bonus 1000 euro për mjek, 500 euro për infermier. Mos kujtoni se 6 muaj betej dhe braktisje nga qeveria e kanë bërë, i kanë kalitur mjekët dhe infermierët. Jo, janë të raskapitur, nuk janë të kalitur. Dhe minimumi që një qeveri ka për detyrë të bëjë është ja bonusin e premtuar, ti mbroj sa është e mundur me pajisje mbrojtëse dhe ti motivoj në këtë luftë për jetë vdekje. Të dhjetra, ndoshta qindra prej bashkëqytetarëve tanë. E dyta, si që keni parë, lajmet trishta kanë ardhur edhe sa e përket personelit pedagogjik, viktima që nga drejtor shkollash, të smur që nga mësues dhe edukator, dhe kjo është pika e dytë e planit tonë me 5 pika prej 16 ditësh, kërkesa që fëmijët arsimohen të sigurt duke garantuar përmirësimin e kushteve sanitare në shkolla, duke përfshirë furnizimin me ujë, që vazhdon të mungojë në 70% shkollave, ndërkohë që ky inauguron aeroportet 3D në çdo qytet. Pajisjen me maska mbrojtëse, dezinfektimin e rregullt të ambienteve mësimore, maskat mbrojtëse të jenë të mundësohen për të gjithë, edhe për ata që s'kanë mundësi të blejnë, e në veçantë për familjet nevojë, për fëmijët e familjeve nevojë. Testimi periodik për mësuesit dhe stafin ndihmës dhe investimin në teknologji nuk do të thotë të bredhësh, të gjesh një shkollë të bredhësh duke shpërndar 4 apo 5 tableta për të bërë fushat mbi mjerimin që e ke mbjellur vetë këto 7 vite, po do të thotë në mënyrë të organizuar e të strukturuar të prokurosh mjaftueshëm tableta dhe të mundësosh që çdo fëmijë shqiptar në rast të një skenari kur duhet të kalojmë tek mësimi me distancë mos mbetet pas, po të kenë mundësinë të ndjekin mësimdhënien përmes tabletave. E treta, ka të bëjë me kolapsin ekonomik. Asnjë shqiptar të mos lihet pas dore. Të nisë mbështetja urgjentisht me atë numër që po vazhdon të rritet nga ditë an ditë prej më shumë se 100.000 shqiptarësh, të cilët nuk kanë asnjë të ardhur, nuk kanë asnjë shpresë për të ardhur, të cilët tashmë nuk arrin dot të paguajnë as me lista, as ushqimin, as ilaçet, as dritat. Dhe asë minimumin për fëmijët e tyre. 160.000 lek të vjetra apo 16.000 lek të reja në muaj për 6 muaj të arshëm për çdo shqiptar që ka humbur vendin e punës. Një fond punësimi për t'i mundësuar çdo biznesi, një pagesë prej 20.000 lek është të reja 200.000 lek të vjetra për çdo person që e rimerr në punë për 6 muaj të arshëm. Dyfishimin e ndihmës ekonomike për çdo familje që trajtohet me ndihmë ekonomike dhe rifutjen këtë skem të qindra mira familjeve të hequra padrejtisht, që sot janë lënë mëshirë të fatit më shumë se kur më parë. Dhe një çek prej 2.000 lekë është të reja në muaj për përballimin e kostove shtesë të pandemisë për 6 muaj me radhë për çdo pensioniste dhe pensionist shqiptar. 4. Biznesi vogël, ju përmenda, Kosova 60 milion euro paketë, 60 milion euro paketë. Kemi kërkuar prej 16 ditësh një çek, 1.000 euro për çdo biznes të vogël. Që ka minimumi një të vetë punësuar, po shkojnë dhe 2, edhe 3. Që të mbajnë kokën mbi ujë, që mos vazhdoj falimentimi me ritmet që është paralajmëruar nga Banka Botërore prej 6-10 biznese. Dhe së fundmi, mbështetje për biznesin prodhues dhe punëdhënësit e mëdhej, për 6 muaj të arshëm subvencionimin e 50% qeras për ambientet e punës ose heqjes taksës pronës për bizneset pronare të ambienteve të punës dhe shtrirje në kohë e rikonceptimin e kriterëve të përfitimit nga të dyja skemat e garancisë sovrane në mënyrë që çdo kush që ka nevojë të ketë akses dhe ta përballoj kredimarrjen për të mbajtur biznesin të hapur dhe për të mbajtur njerëzit që punson në marrëdhënie pune. Pyetje.
Zoti Basha, keni më pak se më shumë se 2 javë në fakt, disa ditë që keni prezentuar planin tuaj me 5 pika, po nga ana tjetër kryeministri Rama shprehet se nuk ka dëgjuar këtë plan. A jeni gatshëm ju Zoti Basha për një debat publik me kryeministrin për të folur për këtë çështje, cila është mjaft e rëndësishme për kohën që po jetojmë? Faleminderit. Para punës që gënjen, si derë. Sepse si që shikon, ku është puna për të bërë karagjozliqe, që e karakterizojnë 22 vjetë me karagjozliqe e ka shtyrë, atëherë rrinë me lapsë ndorë, e merët me lapsuset e mija. Pra nuk është e vërtet që se ka dëgjuar planin, e ka dëgjuar gënjen, si derë. Sepse gënjen, këtë e keni qartë. Sepse po të zbatoj këtë planë, nuk i merë do të baulet e eurove nga mafja e plerave dhe nga klientët e rrugëve të Florida. Prandaj bëj dhe njerë thirje spakut të nisë urgjentisht hetimin dhe të informoj publikisht për këtë interes esencial publik, qytetarve shqiptarë, ku janë me hetimin. Faktet janë ashiqare para syve të gjithve. Edi Rama duhet ta bëj këtë debat me prokurorët e t'i tregoj atyre çfarë ka shtyr. Çfarë ka shtyr? Që të paguaj 75 milion euro mafias plerave, ndërkohë që vetëm një fraksion i këtyre është investuar dhe të tjerat as kanë si janë investuar fare, janë zhdukur, janë vjedhur. Çfarë shtyn që javën e kaluar për herë të përsëritur, në mënyrë të përsëritur, të paguaj 2 milion euro mafias së plerave, mafias incineratorëve? Ndërkohë që thirrjet e dëshpëruara të shqiptarëve për ndihmë sa vjen e shtohen. Sa për mua, ju a kam thënë, e po e përsëris, kërkesën për debate ka prej 2006-s, po mos keni shpresë se njeriu që ka frikë edhe nga fjala brenda partisë tij, nga fjala ime ka tmerr, kështu që mos prisni që të pranoj ftesën time për debat. Jonata Zelka, Fax News. Zoti Basha, kras kërkesës që i bëri SPAK për të nisur hetimet për incineratorët. A zotoni se në momentin kur do të vinë në pushtet do të anulloni këto kontrata koncesionare me incineratorët? Anullimi këtyre kontratave është minimumi. Minimumi. Është gjëja më e parë dhe më e sigurt. Po jo përsëris atë që ju kam thënë para 3 ditësh. Mekanizëm antimafia ndiq paran, kudo që ta kenë çuar. Nga Zimbabwe, në Honolulu, e në Alaska, ku do që ta kënë quar, do të ndjekim. Ma agjensit tona që do meren full time me këtë pun, dhe ma agjensit specializuara të partnerve tanë strategjik. Rozeme dhe nga Syri Televizion. Zoti Basha, pak më disa dy ditë më parë në Mosgaboj, ambasadori amerikan Yuri Kim deklaroi se SPAK është shpresa e fundit për sa i përket drejtësisë. Sot ju keni përdorur një gjuhë të ashpër dhe u keni kërkuar atyre që të nisin punë duke thënë se duhet të justifikojnë detyrën që kanë marrë përpara shqiptarëve. A mendoni se ka dështuar reforma në drejtësi duke parë ecurinë deri tanishme të SPAK? Faleminderit. Duhet justifikojnë edhe mbështetjen e partnerëve tanë strategjik. E thash dhe po e përsëris. Duhet justifikojnë paratë e taksapaguzve shqiptarë. Duhet justifikojnë besimin e investuar e në veçanti nga partnerët strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Nuk ka aferë më kriminale se kjo. Ka shumë korrupsion në Shqipëri. Çdo raport e thot këtë. Dhe të gjitha aferat duhet hetohen nga fillimi deri në fund. Por një vrasje që po kryhet në sytë të gjithë shqiptarëve, një krim makabër që po kushton jo një, po 10 jetë shqiptarësh, shëndetin e qindra, mira tjerve, sepse lekët që duhet shkojnë tek ta, vazhdojnë të shkojnë tek mafia plerave, ku janë përfshirë dhe janë bashkë, krimi organizuar dhe politikanët drejtues të qeverisë, duhet të kishte nisur me kohë hetimi, duhet të nisë hetimi. Dhe çdo shprehje e pritshmërisë që partnerët ndërkombëtar që i kanë dhënë mbështetje SPAK-ut, si ajo që cituat, tregon të njëjtën gjë që po them dhe sot unë. Po mbaron durimi.
duhet justifikoj veten dhe milionat që janë investuar në të strukturë, duhet të nisë urgjentisht hetimin për këta aferë që e ka marrë vesh i madh e i vogël, që është shprehja më e qartë e kapjes së shtetit shqiptar nga mafia dhe krimi organizuar, e kapjes së kryeministrit shqiptar nga mafia e plerave. Dhe kur të fillojnë hetimin, këto që kemi thënë deri më sot janë vetëm gjysma e asaj që do të zbulojnë. Do të zbulojnë, Ambrozia, se inceneratorët janë projektuar me një kapacitet shumë fish më të madhë se sa plerat e Shqipërisë, sepse plani ishte për cilë dhe plerat e Italisë. Do të zbulojnë e rizbulojnë se si parat e taksa paguzve të Durrësit duan të i qojnë tek inceneratorit Tiranës, dhe ju thash dhe dje duan të shkarkojnë kryetarën e tretë apo të katërt bashkisë Durrësit dhe të qojnë atje një deputete, Milva Konomin, për të firmosur një kontrat me inceneratorin e Tiranës në vlera marramense. Do të zbulojnë se këto kompani janë të regjistruar në një sistem të ndërlikuar, kompani shguack jashtë Shqipërisë, për të fshehur përfitusit e vërtet. Do të zbulojnë po kështu se kanë investuar dhe vazhdojnë të investojnë për në mbyllur gojën e medias shqiptare, në forma dhe mënyra nga më kriminalet. Po leta fillojnë hetimin me njëherë dhe të vëmë para përgjegjësisë këdo që në kohë pandemie vazhdojnë të ushqejë mafia në plerave me para. Interesi im akut nuk duhet të fshehë, nuk është përfundimi sa për të largohë një jetimi që do të kërkoj kohën e vetë, dhe nuk duhet kurse askënd që është përfshirë, por është plani me pespika, është ndalja e hemorragjisë së legëve të shqiptarëve në drejtim të mafias plerave, mafias së rrugëve të Florinta, dhe kthimi këtyre parave një ore më parë tek shqiptarët, tek shëndetësia, tek mjekët, tek infermierët, sepse koha nuk pret, sepse çdo minutë na kushton jetën dhe shëndetin e bashkëqytetarëve tanë. Anisa Kadesha, Televizioni Shqiptar, cilët janë përfaqësuesit e mediave, zoti Basha, të përfshirë në mafjen e plerave, pasi akuzat tuaja konsiderojnë se sulme ndaj medias së lirë? Unë kam respektin më të madh për çdo gazetar që ndodhet sot këtu dhe për gjithë gazetarët shqiptar. Unë e di që një pjesë e madhe e mediave dhe në nivelin e redaksive dhe në nivelin e pronarëve janë në presion kriminal nga qeveria. Dhe ajo që ju drejtoj sot pronarëve të mediave është refuzojnë mitmarrjen dhe mitet e mafjes plerave. Le ta nisim me një test thjesht, kush do ta transmetoj të plot denoncimin tim sot, e kush jo? Shqiptarët nuk janë budallej, shqiptarët nuk janë sylesh, kanë sy për të parë, kanë vesh për dëgjuar dhe e kuptojnë fare mirë se kujt i ngel sharra në gosht kur flitet për inceneratorët. Unë sot dua t'i inkurajoj edhe ata që mund t'jen vënën presion nga mafja inceneratorëve, dhe që është një mafja qeveritare, pra nuk është thjesht krimi organizuar, se t'ishte vetëm krimi organizuar, s'do kishtë arritur deri këtu. Këtu i ka sjellë Edi Rama, Edi Rama i ka sjellë deri këtu atë. Të mos ngurrojnë, le të pendohen, gjithë e dim se çfarë situate ka vendi, të pendohen, por t'a bëjnë këtë, s'ka nevojë, që kërkoj asë të dalin të kërkojnë falje shqiptarve, po ta bëjnë këtë si hapë parë duke mos censuruar këtë aferë të të mërshme korruptive, këtë vjedhje të shekullit, që është monumenti kapjes shtetit shqiptar, sepse ju them dhe njerë qasht kapje shtetit, kur interesa okulte, në këtë rast interesa të krimit organizuar, diktojnë vendimarjen e qeverisë. Dhe nuk ka rast më qartë ku interesat e krimit organizuar diktojnë vendimarrjen e qeverisë se sa rasti i aferës së inceneratorëve. Kemi prej 2017-ës që e denoncojmë, kemi bërë gjithçka për ta parandaluar. Sot është kontrasti më therës. Prandaj e sjell dhe risjell si shembull, sepse me ato para fare mirë tetori, pse jo edhe nëntori, mund të ishte zbatuar paketa jonë me 5 pika për shëndetësinë, për fëmijët, për mjekët, për
qindra mirat pa punë për pensionistët, për sipërmarrjen e vogël dhe ekonominë në tërësi. Faleminderit, ditë mbarë.